Epa, të nderuar miq, siç e paralajmëruam edhe në hyrje të emisionit, se ky emision do të ketë atmosferë të ditës së parë, pikërisht ditës së parë të muajit të bekuar të Ramazanit. Prandaj, duke filluar edhe kjo ilahi që shkoi pak më parë, ne paralajmëroj edhe të ftuarin tonë që do të jetë bashkë me ne, pra do të jetë Muharrem Qaili, një ilahist dhe një njeri shumë punëtor, një njeri i cili la shumë sende të mira pikërisht për t'ju përkushtuar fesë dhe për t'ju përkushtuar pikërisht asaj rruge që e don edhe vetë ai, por e don edhe Zoti. Mirë se erdhe, zoti Muharrem. Mirëmbrama. Mirëmbrama. Mirë se jeni. Mirë, faleminderit. Mirë, jeni mirë. Mirë, faleminderit. Urdhnoni. Ë pak ju munduam në këtë ja, ditë të jo. Ramazanit, por alhamdulillah. Për shikuesit duke ua lehtësuar pak duke na ndjek po. neve këto minutat e fundit të, të iftarit, të jenë bashkë me ne dhe duke e zhvillu këtë bisedë të bukur me ju. Si kaloi sot dita? Alhamdulillah, mirë, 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 Zotit, alhamdulillah. Dhashtë Zotit shkon shumë mirë. Amin. Faleminderit edhe ju për ftesën. Faleminderit për kohën. Agjërimi është kënaqësi e madhe. Si zakonisht si e ndjen zoti Muharrem ditët e para apo këtë fillimin e Ramazanit e ka hijeshinë e vet. E vet. Ai që u ka mësu e ndjen mirë, ai që s'u ka mësu nuk e ndjen. Kënaqësi aromën e Ramazanit e ndjen veç ai që agjëron. Sigurisht. Po. E paralajmërova në hyrje të emisionit, por edhe shikuesit patën mundësi të ndjekin një ilahi nga ju. Po, ishte një periudhë ku i thatë stop muzikës në atë kohë, pikërisht për t'u rikthyer në këndimet fetare apo në ilahi. Ashtu, po, ashtu. Na trego pak si filloi ajo të themi tash u bo moderne kjo po. pendimi, por jo që ke qenë po, jo. ndoshta në rrugë të keqe, por... Po, kjo është pyetja mirë, kjo është udhëzimi i Zotit, kënd do Zoti që udhëzon, s'ka kush e humb. Kënd humb Zoti s'ka kush e udhëzon. Po Zoti është i një dashni njeri që e do Islamin. Shkak se ne e kemi e kemi bërë namazin shumë vite, po udhëzimi erdh 2008-ën e ndërpreva muzikën. Po shkaku ligjëratave hoxhës doktor Zekeria Bajramit, e kemi marrë pjesë shumë në Sultan Murat, kam qenë edhe së muezin n'atë xhami. Ashtu. Po, ligjëratat aty, po disa hoxhallarë, erdh edhe udhëzimi e ai që e kupton. Alhamdulillah, falënderimi i takon Allahut. Sigurisht. Ka qenë një zë i bukur në atë kohë thanë, thoshin që jepet një zë një ezan në atë xhami me një zë të bukur, pikërisht ishte zani juaj. Pastaj u riktheve që të këtë zë ta shndërrojsh në këndimin e ilahive. Po. Filloi, domethënë, nga namazi dhe filloi, fillove që atë zë ta shfrytëzojsh në të mirën e, po, e gjithë atyre që dëshirojnë që ndëgjojnë ilahi. Kur filloi ideja, si filloi ideja? Po shife, unë namazin e fali pi vitin 95, kur kam qenë hitin ma të mirë që arrita me burgin e zi, po, deshti Zoti, u largova nga muzika, Udhëzimi i Zotit erdh, në 2008-ën e lash muzikën. E, kështu në që Allahi ta jep një, një dashni në zemër. E, me këndu kongë s'ki nuk ki as sevap, kunda Kuran ki sevap. E ashtu Allahi që ka me të pytë, ta dha zonin e bukur, ku e shfrytëzove? E për që duhet me shfrytëzu në punë të mira, që të lash hapa pas vdekjes, që të shkoje hapa hapa, që të shkoje zëri yt, puna jote, puna mirë. Të lë një vepër që bash si sadaka. Ashtu deshti Zoti, falënderimi i takon Allahut, po ashtu nëpër ligjërata kam qenë muezin dos, disa vite në xhaminë e Sultan Muratit, te Molla Zeka, te doktor Zekeria Bajrami, Allahu e shpërbleftë edhe atë. E kështu daveti lindi ideja. Atëherë ishte, ishte pjesa e the dhe shumë bukur, ishte kulmi i karrierës, kulmi i karrierës. Dhe për një kohë ndërpreve. Ndërpreve. Përveç asaj, ishte, ishte ndoshta një një shembull apo more ndonjë model të dikujt tjetër, zoti Muharrem, për shkak se na pastaj.